Edhe pse demokratët i mblodhën firma tre radhazi, Partia Socialiste në konferencën e kryetarëve e rrëzoi sërish kërkesën për të hetuar në parlament kontratat e investimeve strategjike. Kryetari i grupit parlamentar të PD-s, Engeleda Libeaj, tha se ky është vendim skandalos që shkel kushtetutën dhe ligjin për komisionet hetimore. Është e kuptueshëm fakt tani që me këtë akt, që është i disati në radhë, përfundimisht kjo majorancë ka vendosur shkatrimin, eliminimin, azgjësimin total të njërit prej instrumentave më të rëndësishëm që ka parlamentarizmi, që ka opozita, që janë komisionet hetimore parlamentare. Alibeaj tha se majoranca i trembet këtij komisioni, ndaj lajmëroi se ditët në vijim do të tregojmë se ky komision nuk pranohet. Eksponent lart politik, eksponent afër majorancës, të cilët në mënyrë selektive, korruptive, në konflikt interesi, fitojnë investime strategjike. Dhe nuk është e gjeta për gjithë investitorët serioz. Por krej grupit parlamentar të Parti Socialiste Taulan Balla, tha se opozita nuk ka asnjë fakt dhe indicje për atë që kërkon të hetoj, ndërsa si pasi kërkesa përmban konflikte me kushtetutën. E drejta e kuvendit për të hetuar nuk është e pakufizuar. Ajo është kufizuar dhe duhet që të përqaset me nevojën e identifikimit të indicjeve për të dhe të fakteve konkrete të vishë dhe të kërkosh që të hetosh të gjitha kontratat ose të gjithë hapsiren e zbatimit ligjit është nuk është objekt dhe nuk mund të jetë objekt një komisioni hetimor. Partia Demokratike ka kërkuar hetim parlamentar për kontratat e investimeve strategjike, me argumentin se ky ligj po përdoret për abuzime pasi familjarët e të afërmëve të zyrtarëve të qeverisë kanë fituar miliona euro kontrata dhe prona publike.